Titulli, Ylli që dëgjon zemrën. Në një fshat të qetë, ku liqeni pasqyronte yjet si pasqyrë argjendi, jetonte një vajzë e vogël me emrin Kaltra. Ajo kishte një imagjinatë pa kufi. Dhe e mbushte shtëpinë me pyetje të ëmbla e plot magji. Më e dashura e saj në gjithë botën ishte nëna. Çdo mbrëmje, nëna i thurte histori për yjet dhe për dashurinë që i mban ndezur. Një natë, ndërsa nata binte ngadalë mbi fshat, Kaltra pa një yll që lëvizte në qiell, si të merrte frymë. Herë ndizej e herë fikej. Mami! Pse ai yll duket sikur po flet? Pyeti vajza. Nëna buzëqeshi butë dhe iu afrua dritares. Ai është ylli që dëgjon zemrat, i tha ajo. Ndizet vetëm kur dikush dëgjon me dashuri. Kur zemra flet më fort se fjalët. Të nesërmen, Kaltra u zgjua me një ide. Ajo donte t'i fliste vetë yllit. Mori një kavanoz të vogël qelqi, doli në kopsht, dhe i pëshpëriti brenda sekretet e saj më të dashura. Unë e dua mamin tim më shumë se dritën e diellit. Në mbrëmje, ajo i tregoi nënës kavanozin. Nëna e mori në duar. E vendosi në dritare. Dhe tha me zë të ngrohtë, Tani le ta dëgjojë ylli, bija ime. Sepse dashuria, kur ndahet, bëhet dritë. Dhe vërtet. Ylli i lëkundur u ndez fort. Drita e tij blu dhe e artë mbuloi gjithë dhomën. Mami! Po na dëgjon! Qeshi Kaltra. Nëna e përqafoi fort. Po, zemra ime. Sepse kur dashuria është e vërtetë. Edhe yjet na dëgjojnë. Që atë natë. Sa herë që Kaltra dhe nëna e saj flisnin me zemër të hapur. Ylli blu ndizej mbi shtëpinë e tyre. Si një kujtesë e ndritshme, se dashuria mes një nëne dhe një vajze, është magjia më e fuqishme në botë.